janë disa nga institucionet publike të vendit. Duke pasur parasysh se janë në shërbim të qytetarëve, është me rëndësi dhe dhënja informacioneve për punën që bëjnë. Por gazetarët që kanë detyrë të informojnë shumë shpesh nuk marrin përgjigje nga këto institucione. Vetëm në redaksinë e televizionit shtat ka 10 ditë që janë dërguar pyetje drejt Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës, mirë po përgjigja nuk u pranua asnjëherë. Madje njëjtë ka vepruar edhe Ministria Shëndetësisë në shumë raste, e plot ministrit të tjera, e madje edhe zyra e kryeministrit. Kjo mungesë transparencë ndaj mediave nuk është sfidë vetëm për gazetarët e të shtat, por edhe të mediave tjera. Liridon Lozhani nga televizioni Dugagjini pohon që kjo është një karakteristik edhe qeverive të kaluara e që mënyra vetme për të marrë përgjigje është përmes konferencave. Po ngjajshëm sigurisht me qeverit e kaluara edhe qeveria tanishme, po ka raste kur në pyetje dhe për tema të caktuara nuk po kthejnë përgjigje, madje po ka raste shpesh kur për tema për cilat pranojmë përgjigje, pranojmë në përgjigje themin më përgjithësuese, jo specifike për pyetjet që i bëjmë. Me mungesë transparencë janë përballur edhe nga gazeta online Insideri. Gazetarja këti mediumi Njum Zasalihi përmes një përgjigje me shkrim ka treguar përvojën e saj. Prej marsit kur Albin Kurti e ka marrë postin e kryeministrit të vendit, kabineti i tij asnjëherë nuk ka kthyer përgjigje në pyetjet që unë i kam dërguar si gazetare. Njëjtë ka ndodhur edhe me kolegët e mi. Sa herë ata i kanë shkruar zyres së kryeministrit nuk kanë marrë përgjigje për temat që kanë qenë duke i trajtuar e që janë lidhur ekskluzivisht me punën e shefit të shtetit. Nga kjo le të kuptohet se kabineti Kurtit nuk ka qenë as pak bashkëpunues me gazetaret e gazetës Insideri, por mbi të gjitha nuk ka qenë as pak transparent dhe as llogaridhënës për qytetarët në tema që kanë qenë interes për ta. Transparenca plot ka munguar edhe tek disa nga dikasteret qeveritare. E ju të arsysh me këtë munges transparence për ball mediave po është edhe flutra kusari. E transparenca është një prej parimeve kryesore. Nuk është e qarë se përse po ndodh një gjë e tillë, pra kemi raste kur zyra kryeministrit, ministrit e ndryshme nuk i kthejnë me javë të tëra e me mujtë të tëra përgjigje gazetarve dhe bile ka raste edhe kur nuk ofrohet çasje në informacion. Kursari tha që shumë e pa kuptim bojkoti i mediave nga ana e qeverisë për shkak se këta të fundit nuk kanë çfarë të fshihin. Madje dalja në media dhe bashkëpunimi me gazetarët vetëm do të ndihmonte qeverinë në informimin e qytetarëve për punën që po kryhet nga ana e tyre. I konvenon kësaj qeverie që të jetë transparente, sepse ka ardhën pushtet me platformën kundër korrupsion, paguhet prej pareve të publikut dhe duhet i japë llogari publikut se si e shfrytëzon këtë para. E në të kundërte, normalisht që sa më pak transparent që është, aq më shumë do të ketë dyshime për rast se si po qeverisin. E që relacioni me gazetarët duhet të jetë me frymë bashkëpunuese, e thonë edhe nga ana e lëvizjes fol. Po është në të mirën e qytetarëve dhe në interes qytetarëve që relacioni qeveri-media të jetë i mirë. Vetë fakti që Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës sot del me një njoftim që i bën thirrje edhe qeverisë që me pas një qasje pak më të mirë kundrejt medjave, bie ndesh me komplet logjikën e një par sistemi demokratik. Të gjitha institucionet publike kanë detyrë bashkëpunimin mes qytetarëve, medjave dhe organizatave të ndryshme. Madje si pas hoqës, nëse pas 7 dite kushdo që kërkon përgjigje ose qasje në dokumente publike të cilat nuk janë konfidenciale, tashmë ka një adres ku të dërgojnë ankesën e tyre. Duke u bazuar në ligjin për qasje në dokumente publike, kërkojnë informata për XXX. 7 ditë kohë nëse nuk bëhet një gjë e tillë, atëherë atë kërkesë e merr dhe dërgon direkt si sample, nëse mund me quajt, tek komisioneri për informim privatsi dhe tregon që në këtë datë e kanë bërë kërkesën deri në këtë ditë, në këtë datë, sipas ligjit X institucioni nuk ka kthyer përgjigje. Sfidues për gazetarët mbetet edhe linçimi i vazhdueshëm nga eksponentët të pushtetit, për çka së fundi Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka reaguar në disa raste.